Temperaturat e larta që kanë prekur vendin mund të sillin probleme shëndetësore. Më të rrezikuar janë personat me smundje kronike, moshat e treta, fëmijët dhe gratë shtatzan. Pavarësisht se kjo gjendje do të vazhdojë deri në fund të javës, për momentin faza portokalli e shpallur paraprakisht do të vazhdojë deri të enten dhe në fuqi mbeten masat e qeverisë të marra në seancën urgjente të së entes së javës së kaluar. Konsumimi i lëngjeve dhe shmangja e daljes së panevojshme gjatë periudhës nga ora 11 deri në ora 17 janë disa nga masat preventive ndaj personave më të ekspozuar, thot doktor Xhabir Bajrami. Domethënë, kjo është periudhë kohore, njerëzit duhet të ikin ndetjes për jashta. Duhet të mos konsumojnë pije alkoolike, të konsumojnë sa më tepër ujë, të vishen me tesha të gjëra dhe të lehta. Jo të vishen me tesha të ngushta edhe të trasha, sa ma lehtë të vishen, edhe të rrinë në ambient të shpije, jo shumë të ndriçuar, sa ma pak të jetin ndriçuar, që mundësisht të ikin nga kjo gjendje e cila paprit mas mune t'i zej, se dikush thotë jo, unë jam i ri, jam i shëndosh dhe nuk mund të ndodhi. Çdo personi në këtë periud, nga ora 11 deri në 4, që u ekspozohet këtyre rrezeve kaq të dëmshme të diellit, në këtë fazë portokalli mund t'a gjej e njëjta situatë si mund t'i ndodhi dhe një njeriu të moshuar apo një të smuri kronik. Askush nuk është i përjashtuar nga këto efekte të dëmshme të diellit. Prandaj u bëj thirrje edhe të rive, edhe punëtorve të cilët punojnë në përfushat që janë shumë të rrezikuar, punëtorve të cilët punojnë në ndërtimtari. Në këtë periudhë kohore, seriozisht duhet të ndërpresin punën e tyre, se mund të ndodhi dhe punojnë në alësi të ndryshme, pa pritmas, pa e kujtuar, mund të ndodhi të rrezikojnë seriozisht shëndetin e tyre. Kujdesi ndaj ushqimit në këtë periudhë me temperatura të larta gjithashtu është e rekomandueshme. Në këtë periudhë kohore, duhet pasur kujdes njërë fillimisht të frekuentohen restoranet të cilët kanë ushqime të freskëta, kanë punë dhe ushqimet i shpenzojnë, i konsumojnë mrena ditës, të mos ushqiemi shumë, më thonë mos hamë ushqime të rënda, mos hamë, për shembull, doza të mëdha të mishit, të produkteve tjera të cilët kanë proteine shumë, kanë yndyrna shumë, kanë kripë shumë, sa më lëndshëm të hamë, domethënë mas shumë ti duhet t'i kushtojmë rëndësi pijeve se sa ushqimit. Por është mirë në këtë periudhë kohore të gjithë qytetarët të ushqejnë me ushqime shtëpie, veti ti pregadisin ushqimet, të dihet se bëjnë pregadisin ushqime të freskëta, shumë shpejt ushqimet në qoftë se nuk mbahen në temperaturë adekuate mund të vijë deri te infektimi. Gjithashtu doktor Xhabir Bajrami apelon për kujdes edhe gjatë përdorimit të kondicionerëve. Përdorimi i kondicionerëve në këtë periudhë po ashtu është një gabim serioz në këto temperatura të jashtme të mëdhaja dhe hyrja në ambiente të mbrenshme të ftohura në temperaturën se që thashun 22 minimum deri 24. Shof në për ambiente i majnë kondicionere 17-18 gradë Celsius dhe bëhet një ndryshim serios midis temperaturës trupit njeriut dhe temperaturës ambientit. Kondicionerët duhet njëherë fillimisht ne mos u drejtohemi drejt për zdrejti trupi jonë me fryrjen e kondicionerit, po të rrim në një skaj anash mos me rrymimin e ajrit që bën kondicioneri, ajri të ftohtë, në asnjë mënyrë ne nuk duhet të ekspozohemi në mënyrë të drejtë për drejtë. Ne duhet të rrim në një skaj të dhomës ku nuk na kap direkt rrymimi i ajrit që bën kondicioneri dhe njëkohësisht kondicioneri duhet të programohet në temperatura më të larta, domethënë mbi 22 gradë Celsius dhe atë me faza të caktume. Nuk është mirë kondicioneri të punoj në mënyrë të pandërprerë. Temperaturat e larta do të vazhdojnë deri në fund të javës, ndërsa faza portokalli e shpallur nga qeveria vlen deri të enten.